Foscon? Të ndëruartele shikues, jeta në fshatra tona është mjaft interesante. Ka një dinamik, një ritëm, një rjedhë që përshkohet nga të gjithë antarët e familjes. Stop, stop, stop. Rruaj pak vetëm. A ka vështirësi me pas? Hajde. Hey, hajde një dëmë. Vazhdoj. Të ndëruar teleshikues, jeta në fshatra tona është mjaft interesante. Ka një dinamik, një ritëm, një rjedhë që përshkohet nga të gjithë antarët e familjes. Familjet tona në fshatra kanë një numër të madh antarësh, por është me rëndësi të veçantë se theksohet se çdo njeri prej tyre bën një punë nga fëmiu më i vogël e deri te kryeplaku. Pra punët brenda familjes kryhen në mënyrë zinxhirore. Jemi gati? Po shkon? Kemi ardhur në një familje fshati për të parë konkretisht se si çdo veprim ka lidhje në mes veti. Mirdita. Mirdita. A u lave? Jo, hiq. Si janë, e një mirë. Shazatën dhe me sot mirë. Shazatën sot e të masë putë. Dashtëm të bëjmë disa pytje. Jo, shazatër mu më së mba pytje, pa bëni shasaj. Mira. Halo, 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 Mirdita. Mirdita. Si janë, e një mirë. Pasa zotën që dhe të një... Ta hasën për e tamë. Ju bost mirë. Ngo falim në shumë, mërë të atë. Falim në dhe. Po të pas në adhonë dyje. Ka u lëta. Jo, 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 e një mirë. Ka vahë që. A ka mundësi të nga thuani si shkojnë këtu punë të në fshatë? Pasa zotën në shatë? Këtu në katonë. Një valahë me i motën. E ka zhuë, po... Nuk janë ka mjerë me konë këti njarit me zonë me njarit. Jo, s'ka lidhje, më s'u vjenë këtë. Ha! Allah i dhe i sërë me i motër mirë i mi konë me burin të më të gjenë që të. Si jam a mirë punë, sot anaranë së në shashka u po kështë dhe arkeje, që va Allah i sënë zdinë asë për veti, i li dhe i pasi kom kohët. E, pëse së shka ndodhur këtu? Ma zama keshë. Jam që unë sabasi jam a mirë. Me mjën ljopën, ljopës që stosën krunët. I thasht ta herë, thasht i të dhe krunë i ljopës. O, a vi ta herë, të ljopëa. E ljopëa, u tra, të shketa, im shë ta herë, t'i nga. E pëse, që ndodhe? Pa, u tra, më ljopëa, motër e gjutë ta herë, si që atje. Tra, la i ljopës e arë kesh. E t'ja boni me kry, ta herë, si më falë, ta herë. Po, kjo është herë, motër. Sa do të rrasë e matë gojë. Ta herë, mësë më përzi se unë jem ka blasë, atë me e ti koma ta herë. Atë me e ti të dore? Gjeta e Allahi, dhe se që jem ka rrani vallahi. E, që ka ndodhur kështu? Juve, dora, shokut, koma, edhe ljopa. E që kesh ka të në motër, që o ta herë i nërva dhe ti bje shtak ljopë. Ti nga, se vali ljopë. Ta shë ljopa i peskava, i shka mu kalin. Pe i natit ljopa hajvan kja ku di gjon. Ti më shaj kost, shkerim që vallahi, u koni ma për mu kjesh, po më zvet. Dhe nga pljopsh, ljopa kost shken, 5 kila të omë të më në bërë, mori. Pa, kërë kom pa të omë në bërë. Nat, nat, trëllime që shu trëllova në kërë zizhe të janë gjesh komi të kap. Dhe nga. Ka hjet njët komës, au kakao da hjet. A shë atë e njët komës që to? E ti mua? Shtak, motër. Shtak, sojt ka dhonë zotë i kive di vip, shtak që pashë zotë, në kam dhe më dora kesh me në gjithë. Ljopë që afshku baj hajmali. A i e të marë ti shka përdo? Po e shë politon, ka jem të hongërë motër, sa në me hongërë amëll të me në dora. Ma të ma kesh pasë. Ju pas ka ndodhur një ngjarje mjaft interesante. Po, valla. Me gjithat, kjo qenë ka një punë zinxhirore në fshat.
Ja, motër, zingjir, ja, vallahi. Ja, nuk kom qef me hypë në qakë. Zingjir? Ja, shëtë dhe të shtakë. Pa, shakuj. Që ljo pa i spatë, vallahi. Shtakë, sa i ka vëllë zotë i ki vetë hypë, po halal i kuafse, edhe ke bo nërvazhe, edhe o nërvazhe, da ka kalu. Oj, ta herë. Qesh ma them një bugër, da herë ma shalla i kofqa. Pa këtheu ka ta hirë e të shre. Qere ta herë, vizit për e njërë që pas ka ditë me jara tish. Ta herë, qka koka për Hasanin? E Hasanin kush është? Hasanin mua të djali fiks. Aaaa.